restaurant Nuanza, përfshirë në zinxhirin e Farizmit, në shopping center Remel, në Tetov, me një mështri dhe art të daluar gastronomik, ku stafi dhe personeli përkryer në restoranti Nuanza, post cafe bistro, është e pranishme edhe kuzhina italiane dhe ajo a la carte francese, si salata, pizza, pasta italiana, specialitet mishi, specialitete nga fura, specialitet peshku. Restorant Nuanza është shembull ambient familjar e shoqëror për gjitha grup moshat. Hapur 7 ditë në javë, restoranti Nuanza në Remau, Tetov e Kupra Tjetër. Komunikoni numrin e poshtë shënuar.